Të nderuar shikues të Radio Televizionit të Kosovës, po nisim bashkë edhe një javë tjetër në kuadër të emisionit Studio e Hapur. Për të zhvilluar intervistën e ditës, sot me mua në studio është profesori universitar i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrem Hodhi. Mirë se erdhët, profesor. Mirë se gjej. Po fillojmë me atë që është temë tash e sa kohë, por në fakt është riaktualizuar shumë në këto ditët e vikendit. Fjala është për Njohjet e Kosovës dhe për fushatën shumë të ashpër të Serbisë në kërkim të partnerëve të saj të cilët do të vepronin në çnjohjen e Kosovës, nëse mund të themi, ani pse ky koncepti i çnjohjes për ty është pak problematik, siç e ke thënë disa herë. Si e shihni, profesor, këtë fushatë të Serbisë në adresë të vendeve të cilat e kanë njohur Kosovën për ta zhbërë një gjë të tillë? Artën pa dilem që fushata politike dhe diplomatike të cilën po udhëhes tashmë Republika e Serbisë është në kundërshtim në radhë të parë me frymin e marrëveshjeve që kanë bërë me Kosovën deri më tani. Madje edhe nëse nuk prejudikohet fare statusi, sepse me marrëveshjen e prillit të vitit 2013 që të dyja vendet kanë marrur mbi vete që të mos pengojnë ose mos të vëjnë obstruksionet të ndryshme në rrugën e njëna tjetrës, në rrugët përkatëse të integrimit, dhe praktika deri tashme ka treguar saktësisht që Republika e Serbisë nuk po zgjedh asnjë mjet, asnjë metodë për të jo vetëm për të penguar, por në parim edhe duke kthyer procesin në mënyrë irreversibile ose duke kthyer mbrapa, gjatë që përpos procesit politik edhe në procesin ose nga pikpamja teorike duket si paradoksale, për faktin që si fenomen është pothuajse i panjohur. Ne kemi disa raste shumë të ngushta, shumë të vogla në të drejtën ndërkombëtare, ku shtetet kanë tërhequr njohjet e tyre ose eventualisht janë tërhequr nga qëndrimi që kanë pasur paraprakisht, kurse e drejta ndërkombëtare bashkëkohore, kur flet për njohjen, flet për një raport të ri ose rrethana të reja të krijuara, rrethana të krijuara mbi bazën faktike dhe mbi këtë bazë pastaj vije vendimi ose akseptimi që bëhet nga një shtet i caktuar. Në këtë drejtim, tërheqja e njohjes pothuajse është e pamundur, për faktin që po të ekzistonte si praktike e tillë, sigurisht se rendi juridik ndërkombëtar do t'i nënshtroshte një rreziku, një kaosi shumë të madh, sepse shtetet sa herë që do të kishin tensione, do të kishin presione, mos pajtime në mes tyre, do të mund të shkonin eventualisht tek vendimi i tërheqjes njohjes. Po e them edhe një herë, pra njohja është e pamundur, është qëndrim dhe është akt pothuajse që nuk njihet sot për sot në të drejtën ndërkombëtare, por praktika deri tashmë e Republikës së Serbisë po tregon se ajo nuk është duke zgjedhur asnjë mjet për të ose për të krijuar raport më të privilegjuar në procesin e negociatave në të cilat po kalojnë dy vendet. Rasti i fundit, profesor, ishte kur kryediplomati serb Dačić tha për mediat e Serbisë që shteti i Grenadës e ka tërhequr njohjen e Kosovës. Një gjë e tillë u mohua me njëherë, pra ishte reagimi i menjëhershëm i Ministrisë së Jashtme që e mohoi një gjë të tillë për gënjeshtroi, pra mirë, po ky nuk është i vetmi. Shumë kohë më herët që nga fillimi i këtij viti, në fakt, presidenti serb, kryediplomatët serb dhe të tjerë zyrtarë serb kanë dalur me qëndrime që vendet të ndryshme për të tërhequr njohjen. Cili do të duhej të ishte shpjegimi në të drejtën ndërkombëtare? Në fakt, a ekziston çnjohja e një shteti aq më tepër kur e kemi parasysh atë që e tha se me marrëveshjen e prillit ka pasur një dakordim që shtetet mos ta pengojnë njëra tjetrën, në këtë rast as mos lobojnë kundër njëra tjetrës? Arton, më lejoni në rend të parë të definojmë se çka është njohja. Dhe njohja normalisht mund të definohet ashtu siç bëjmë ne zakonisht në punën tonë, si një akt juridik ndërkombëtar i njëanshëm, sepse ndërmerret vetëm nga një shtet përkatës dhe është i parevokueshëm. Pra prapashtesa ose elementi karakteristika fundit e njohjes si definicion përfshin elementin ose konceptin e të qenit i parevokueshëm, dhe kjo nuk kupton që nëse një shtet i caktuar konstaton ndryshimin e rrethanave, po zonë në Ballkan, vije deri tek përfundimi që rrethanat, terreni, raportet në këtë pjesë të botës kanë ndryshuar duke lindur në shtet i ri, dhe ky shtet i ri merr njohjen nga e drejta ndërkombëtare ose nga shtetet, është pothuajse e pamundur
që në një ditë mbrapa të bëhet çnjohja. Me fjalë tjera, ne mund të kemi ndërprerje të raporteve, mandje tensione të ndryshme, mund të futemi në luftë njëri me tjetrin, në një shtet me shtetin tjetër tjera, por asnjëherë nuk mund të themi që tashmë për shkak të presionit nga një shtet ose shtet tjetër po e çnjoh ose po e tërheq njohjen. Pra, çnjohja ose tërheqja e njohjes praktikisht është e pamundur dhe është nocion i panjohur në të drejta ndërkombëtare. Nëse vështrojmë në retrospektiv leadershipin serb dhe kundërshtimet që janë bërë normalisht nga Ministria e Jashtme, do të shohim që fokusi i veprimit të elitës politike në Serbi ka qenë i drejtuar tek shtetet jo të konsoliduara, tek shtetet të cilat vërtet kanë mungesë konsolidimit të brendshëm, qëndrueshmërie të brendshme, dhe të cilat mund të ekspozojnë një rrezik ose një presioni qoftë me natyrë ekonomike, politike, ushtarake etj. Do thënë ishujt Solomon ose Granada ose Saharaja ose kushdo që përmendet nga serbët janë pra shtete jo të konsoliduara. Sikur të ishte e mundur dhe sikur të ishte Serbia aq e fuqishme, atëherë do të lobonte për që të tërhiqte njohjen nga Franca ose nga Britania e Madhe, sepse kjo qenë ka mundur, prandaj duhet bëhet edhe ka një peshë shumë të madhe, sepse do të kishte praktikisht, sepse Franca dhe Britania e Madhe janë anëtarë edhe të Bashkimit Evropian, edhe të Organizatës Kombëve të Bashkuara. Ai bën kjo që nuk duhet i besohet? Pra kjo i bie që e tëra duhet të shihet në prizmin e politikës, të zhvillimit politik brenda vendit tyre, dhe po ashtu duhet të shihet si përpjekje e tyre për të kriju raport të privilegjuar në procesin e negociatave, aq më parë kur tashmë po i ofrohemi një faze finale, i dim rrethana, domethënë që me të cilat po përballet Serbia, po edhe Kosova që duhet patjetër që të arrijë një marrëveshje që ka natyrë obligative, dhe plasimi i informatave të tilla do të kishte efektin që vërtet çështja e Kosovës vazhdon të mbetet e pazgjidhur, bile edhe një numër i njohjeve të cilat ekzistojnë tashmë për Kosovën janë kthyer në regres, domethënë po tërhiqen, dhe që kjo normalisht do t'i krijonte, po them kushtimisht favore për leadershipin serb. Ministri i Jashtëm serb Dačić ka thënë që pretendojnë ose synojnë që deri në fund të këtij viti numri i njohjeve të Kosovës të bie në numrin 100, sa ka aktualisht rreth 116. A është e mundur një gjë e tillë nëse po thoni profesor që është si koncept tërheqja e njohjes nuk mund të bëhet tek shtetet e konsoliduar? Unë po them edhe një herë që në kuptimin teorik nuk është e njohur, nuk ekziston. Është e mundur, ne po flasim këtu me shifra të cilat bien në sfondin e propagandës, domethënë të politikës së jashtme serbe. Dhe siç e thash pak më herët, normalisht ky numër mund të ndryshohet sepse fundit këto janë deklarata politike. Sido që tjetër nuk duhet të neglizhojmë, duhet të mbajmë të konsoliduar diplomacinë tonë, shërbimin tonë të jashtëm, në mënyrë që në vendet të caktuara të cilat kanë njohur deri më tani Kosovën, mos të mbetemi ose mos të mjaftohemi vetëm me ekzistencën e notës verbale dhe prezumimit që Republika e Kosovës është njohur, por duhet të shtrihet, të shtrihet edhe matutje, të vendosen kontakte, të konsolidohen raportet me secilin shtet në mënyrë që në secilin variant ose në secilin deklaratë të tyre ne të kemi një argument fuqishëm që të demantojmë lajmet që vinë nga Serbia. Në anën tjetër, përderisa Serbia është në një fushat të egër për të dëmtuar Kosovën në aspektin e njohjeve nga shtetet të ndryshme, kemi diplomacinë kosovare e cila me gjithë angazhimin që proklamon se është duke e bërë brenda këtij viti, pra ka arritur që të siguroj vetëm një njohje që është njohja nga Barbadosi që ka ardhur pothuajse në fillim të këtij viti. Si e vlerësoni lobimin, angazhimin e politikës së jashtme të Kosovës për të fituar njohje të reja? Të jem kritik sinqert, Arton, në vazhdimsi kam qenë kritik për politikën tonë të jashtme, sikundër që në nuancat të caktuara mbase kam mbështet kohë pas kohe veprimtarinë ose aktivitetet që ka bërë ministri aktual i jashtëm i Republikës Kosovës, sepse është një fakt që vërtet duhet pranohet, domethënë lista e kontakteve dhe e aktiviteteve të zotit Pacolli kanë qenë vërtet diçka pozitive, por se duket që kjo rezulton të jetë e pamjaftueshme, sepse në diplomaci nuk funksionohet vetëm mbi bazën e kontakte individuale, por funksionohet gjithmonë mbi bazën e ndërtimit të një sistemi
të qëndrueshëm, koherent dhe që vazhdimisht ruan vazhdimsinë ose ruan kontinuitetin. Ajo që bie në sy, domethënë në politikën tonë të jashtme, ka qenë fakti i ndërtimit jo adekuat, domethënë jo mbi bazën e meritokracisë, domethënë të gjitha elementet të cilat kanë qenë evidente në politikën tonë të brendshme janë reflektuar të njëjtën kohë pra edhe në shërbimin tonë ose në politikën e jashtme që në një farë forme pastaj ka rezultuar me mungesë të rezultateve dhe të progresit. Si rrjedhoi kur kësaj i shtohet, domethënë brishtësia, sidomos e kësaj qeverisje, ndoshta edhe qeverisjes kaluar me ato pafësitë e jashtëzakonshme të vendimarrjes tjera, zaten edhe nuk është prit që të kemi rezultate më të mëdha, sepse nuk kemi bërë punë më të madhe, nuk kemi lobu ose nuk kemi pasi strategji të qartë të lobimit për trokit në secilën derë që ka hezitime. Kur flasim për lobimin, vërtet është për të ardhur keq që unë edhe vazhdimisht të theksoj edhe në Kosovë dhe jashtë, çështja e opinionit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për Kosovën, e cila jo vetëm që nuk është përdorur asnjëherë fuqishëm, por është lënë shumë në nhije dhe sipas mendimit tim, unë jam i mendimit që Kosova do të ketë shumë pak për të mos thënë fare argument më të fuqishëm se sa opinioni juridik i gjykatës. Domethënë nuk është kapitalizuar sa duhet ai. Nuk mendoj që është kapitalizuar, nuk mendoj që i është dhënë rëndësi të cilën e ka pasur, sepse fundit ai opinion ka qenë heqje e të gjitha dilemave për shtetësinë e Kosovës dhe ka qenë argument shumë i fuqishëm që pothuajse edhe nëse nuk do të flisnim fare nëpër forume të ndryshme, nëpër shtete të ndryshme, vetëm ta plasoni atë argument mendoj që do të ishte shumë domethënës. Ajo që është përmendur dhe që po përmendur në vazhdimsi si sukses i diplomacisë kosovare, zotrioti, është fakti që përkundër pamundësisë të sigurohen numri i ri i njohjeve të Kosovës, po thonë që kanë vendosur marrëdhënie diplomatike me shtetet. Në fakt, në drejtën ndërkombëtare, cila është rëndësia e marrëdhënieve diplomatike nëse një shtet nuk e njeh pavarësinë e vendit tënd? Jo, nuk mund të ketë vendosje të marrëdhënieve diplomatike nëse a priori nuk kemi pasur njohje. Nëse dikush e thotë të tillë, ka shumë gabim, sepse nuk mund të vendos marrëdhënie diplomatike me shtetin i cili nuk njeh. Ndoshta ato kontaktet që i përmendëm më herët i konsiderojnë edhe marrëdhënie diplomatike? Jo, marrëdhënie diplomatike janë akte ose janë forma të veprimit të cilat ndërmerren nga shtetet të cilat paraprakisht njohin njëna tjetrën dhe të cilat pas njohjes. Pas njohjes gjithmonë dhe të cilat marrin obligime të dyanshme në bazë të Konventës së Vjenës për privilegjet dhe imunitetet diplomatike, respektivisht Konventës së Vjenës për privilegjet dhe imunitetet konsullore. Pra janë dy akte të cilat krijojnë raporte në mes të dy shteteve, gjithmonë mbi prezumimin që njëri shtet ka njohur shtetin tjetër. Sikur t'ishte e mundur, sigurisht, vendosja marrëdhënie diplomatike pa njohjen, atëherë sigurisht ne do të mund të vepronim që të kishim marrëdhënie diplomatike edhe me Madridin zyrtar, edhe me Bratislavën, pse jo dhe me Athinën, dhe prandaj nëse ne do të kishim raporte diplomatike me ta, nuk do të kishim fare nevojë që të kishim njohje, do të thënë ne do të vazhdojmë komunikimin tonë me ta, ndërkohë që njohja nëse do të vinte mirë, nëse jo do të mbetet. Me që i përmendë kryeshtetet e këtyre vendeve që s'na kanë njohur endet që janë pjesë e Bashkimit Evropian, si e vlerësoni punën që po bëhet pikërisht në adresë të këtyre vendeve, në 5 vendeve që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës? Po, të paktën sa kam unë informacion, është punë jashtëzakonisht e vogël, mbase edhe shumë e vështirë, duhet ta pranojmë faktin pra që është jashtëzakonisht e vështirë të trokitet në këto dyer. Dhe ky pozicion pothuajse është betonuar me një farë forme tash në dritën e shpalljes së strategjisë së Komisionit Evropian për zërim në Ballkanin Perëndimor, strategji e cila u shpall muaj më parë, dhe e cila u jep obligim Kosovës dhe Serbisë që të kenë marrëveshje obligative. Kjo peshqja e BE-s mendoj që tashmë është në pritje të kësaj marrëveshje obligative dhe varësisht nga rezultati që do të prodhonte procesi i negocimit, mbase do të mund të kishim rishikim të pozicionit të këtyre shteteve që po refuzojnë me njoftë Kosovën. Deri më tani të paktën nuk kam pa në rast në veprim konkret, madje në raste të caktuara dhe individualisht në punën time të përditshme kam provuar që të shoh nëse eventualisht gjej një lloj raporti ose situatë ose rrethana të relaksuara te këto vende,
por që vërtet është diçka që na dekurajon dhe është shumë pesimiste. A do të vlente shfrytëzimi ose kapitalizimi i vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë edhe tek këto vende? Gjithsesi, mendoj që është argumenti më i fuqishëm. Nëse jo në pamundësi për të rokitur dhe për të pasur kontakt direkt me to përmes vendeve të tjera të cilat janë miqe të Kosovës dhe që kanë marrëdhënie të mira me këto shtete. Unë mendoj që nëse kosovarët do të kishin të pamundur që të ndikonin në mbretërinë e Spanjës, atëherë kanë shumë të mundur që të ndikojnë në Republikën e Greqisë, madje jo me diçka ose me argumente të cilat mund të konsiderohen që janë të njëanshme, që vijnë nga Republika e Kosovës, por duke plasuar një opinion juridik të dalur nga hallka më e lartë e gjyqësorit në botë, një hallkë e cila është e njohur për të gjitha këto shtete që po refuzojnë me njoft Kosovën. Për te këtij argumenti, shoh që kemi pasur mungesë të theksuara në ato që ne i themi diplomaci publike, sepse nëse një politikan nga Kosova është e pamundur që të marrë pjesë në eveniment ose të përçoj zonën e Kosovës në instanca shtetërore të këto shtete, ka forma të ndryshme, qofshin ato sportive, të artit, të akademike, tjera, pra përmes të cilave Kosova mund të dëgjojë zërin e vet, ose parlamentare, domethënë që vërtet kanë qenë forma të cilat kanë mungu hiç këtu iniciativat të kohë passhkoshme që janë marrë nga kryetari aktual i parlamentit për të lobu qoftë për liberalizimin, qoftë për njohje, pra që kanë ndikim, nëse jo në mënyrë direkte, opinioni publik i shteteve përkatëse do të dëgjonte për Kosovën, do të pranonte faktin që ekziston një realitet i ri. Unë aktualisht kam një student nga Brazili që udhëheq në punën e tij në Kosovë dhe mjafton, po them, një kontribut shumë i vogël, por sikur të pasohesh edhe nga sporti, edhe nga kultura, edhe nga veprimtaritë të tjera, normalisht që do të jepnin efektin e vet. Nëse jo në periudha afatshkurtër, sigurisht në afat mes mos afat gjatë. Një fushat tjetër do të flasim edhe për çështjen e dialogut dhe ndikimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në aspektin e njohjeve, sepse duket që këto rezultate jo të kënaqshme, siç po thoni edhe ju, në aspektin e njohjeve ndërkombëtare të Kosovës kanë ardhur për shkak të fokusimit të jashtëzakonshëm të Kosovës, elitës politike të Kosovës tek dialogu me Serbinë dhe tek arritja e marrëveshjes përfundimtare ligjërisht të obligueshme, e natyrisht shto kësaj edhe mungesën e një konsensusi të brendshëm. Por një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm dhe një ngjarje që pritet të jetë me rëndësi shumë të madhe për shtetësinë e Kosovës është antarësimi në Interpol. Do të mbahet së shpejti, pra në këtë muaj do të mbahet takimi i radhës për antarësimin e Kosovës në Interpol. Çfarë presni dhe si e vlerësoni fushatën, punën që po bëhet për të antarësuar në Interpol? Artan, më letë të theksoj një gjë. Kur flasim për çështjen e dialogut, mendoj që është çështje e gabuar ose mendoj që do të ishte agjendë e gabuar sikur Ministria e Jashtme të fokusohej në ato që ne i themi dialog. Sepse dialogu me Republikën e Serbisë nuk është çështje e Ministrisë së Jashtme. Dialogu me Republikën e Serbisë është çështje nacionale dhe që bie mbi sfondin ose mbi domenën e punës dhe aktiviteteve që bën qeveria, presidenti dhe Parlamenti i Republikës. Mbi këtë bazë, mendoj që Ministria e Punëve të Jashtme ose shërbimi jonë i jashtëm do duhet të ishte në veprim të funksiononte pa ndalur për të aplikuar jo vetëm në UNESCO siç bani kohë më parë ose eventualisht tash në Interpol. Unë kam bërë një studim pak më herët dhe nëse mund të ndërprej, profesor, por me që po thoni se shumë shtete do të janë në pritje të rezultatit përfundimtar të dialogut. A do të duhej që të bindeshin ato shtete për interesimin dhe gatishmërinë e Kosovës për marrëveshje? Sigurisht, unë mendoj që Kosova nuk do të duhet mbeti gjithmonë në defanziv, por pozicioni i Kosovës saktësisht duhet të ishte i kundërt. Nga 15 agjencione, në mes të cilëve është Interpoli dhe UNESCO, janë diku 9 agjencione ose agjencione të specializuara të Kombeve të Bashkuara, të cilat nuk kërkojnë që Kosova të jetë pjesë e OKB-s për me u bë pjesë e tyre. Mbi këtë bazë po them që nëse ne kemi 115 njohje të shteteve, i bie që jemi diku afër 2/3 të anëtarëve të organizatës së Kombeve të Bashkuara. Shumica e statuteve ose e kushtetutave të këtyre agjencioneve kërkojnë që në proces të votimit të kenë 2/3 e votave për të pranuar një shtet të ri. Kur kësaj i shtohet fakti që në raste të saktuara siç është rasti i Interpolit, përpos aspektit politik, shtetet mjaftohen që ta shtyjnë agjendën e pranimit të një shteti të ri duke provu me i kontribu paqes dhe sigurisë në botë.
Mendoj që rrethanat ose situata do të ishte shumë më e favorshme për Kosovën, normalisht sikur të kishim një proces të qëndrueshëm të lobimit për të marrë vota dhe për t'i bindë këto shtete që çështja e anëtarësimit të Kosovës nuk duhet të shihet nga prizmi politik, nëse po pajtohet Serbia ose nuk po pajtohet, por çështja e anëtarësimit duhet të shihet si kontribut i një vendi për të bërë luftë kundër të këqijave që kanë ardhur në procesin e globalizmit, që janë trafikimi me njerëz, që janë droga, prostitucioni, akte të ndryshme të terrorizmit dhe ndjekja këtyre kryesve gjithandej në vende të ndryshme tjera. Pra këto janë argumente të cilat mund të bindin edhe shumë shtete tjera të cilat nëse nuk janë kategorikisht kundër pozom, nuk do të mund të bindim ne Federatën Ruse që të votonte. Por vendet të ndryshme pozom si Greqia ose vendet të ndryshme në Afrikë që janë në pozicion asnjëse, do të thonë ne po e pranojmë sepse fundje po i shërbejmë paqes dhe sigurisë. Në këtë dritë kemi bë punë jashtëzakonisht të vogël, sepse nuk do duhet të mbeteshim peng i aplikimit dhe i dështimit në UNESCO për të pritur 2-3 vite. Ka disa vite që përmendim Këshillin e Evropës, nuk kemi aplikuar. Këshilli i Evropës, Organizata Ndërkombëtare e Punës, Organizata Ndërkombëtare e Aviacionit Civil dhe X, domethënë listë e tërë e organizmave të tjerë ku nuk kërkohet që të jemi antar të. A do ndikoni në aspektin e njohjeve nga shtetet tjera këto organizata? Mendoj që integrimi në organizata ndërkombëtare ka efektin e vet, sepse në organizata ndërkombëtare antarësohen vetëm subjektet e pavarur, vetëm subjektet shtetërore dhe mbi këtë bazë antarësimi i Kosovës në Fondin Monetar Ndërkombëtar, në Bankën Botërore, në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, në FIFA, në UEFA, në FIBA tjera, janë pasqyrim ose refleksion i ekzistencës të një shteti të ri. Është saktësisht e kundërta asaj të cilën po provon Republika e Serbisë ta kapitalizojë duke krijuar një lloj amullie ose një lloj konfuzioni tek vende të tjera që nuk ekziston shteti. Pra nëse ne kemi dështuar në UNESCO, unë vërtet e shoh si shumë të neglizhuar çështjen e rezervimit ose asaj që jemi tërhequr nga aplikimi në sa më shumë organizata. Madje edhe në ato raste kur eventualisht nuk do të merrin vota të caktuara që të bëhen. Nga frika se do të dështoj. Mendoj që frika nuk na dërgon askund, sepse nuk jetohet me frikë, ne duhet të provojmë, kemi shtetet tona, mikët tona ose shtetet që kanë njohur Kosovën, por kemi argumentet tona të cilat do të mund t'i përdorishim jashtë sfondit politik, thonim që sfondi politik le të mbetet çështja e procesit negocimit në mes dyja vendeve, por ne dëshirojmë të marrim mbi vete detyrimet që jep Karta e Organizatës Kombëve të Bashkuara, dëshirojmë të kontribuojmë paqes dhe sigurisë në botë, dëshirojmë të kontribuojmë luftës kundër terrorizmit dhe krimit organizuar, trafikimit me qenie njerëzore, tregtisë me drogë, me substanca narkotike tjera. Prandaj policia jon ka kapacitetet, ka të gjithë mekanizmat që të jetë pjesë e Interpolit dhe unë jam shumë i bindur që edhe në raste të caktuara sigurisht do të dilim edhe fitimtar. A mendoni që në këtë muaj kur do të bëhet takimi i radhës do të antarësohet Kosova? Edhe kundër kësaj Serbia po bën një fushat të egër. Të them të drejtën, nuk kam informacion të detajuar, por vërtet do të ishte humbje jashtëzakonisht e madhe, dështimi për të antarësuar në Interpol, sepse kemi pasur kohë të mjaftueshme, kemi pasur madje edhe alokim mjete të mjaftueshme të cilat janë së fundi u ndajtën 1.2 milion euro. Po pra, domethënë ekzistojnë mjetet, ekzistojnë njerëzit, ka ekzistuar edhe koha për të bërë lobimin e duhur dhe unë pres që në fund të nëntorit jemi pjesë e Interpolit dhe që vërtet do të ishte fatkeqësi sikur dështonim së radhe. Serbia i friksohet shumë kësaj teme për shkak se siç ka thënë ministri i Brendshëm serb, po duhet t'i citojmë pikërisht për shkak të fushatës që po e bëjnë edhe kundër Interpolit njësoj sikur për çështjen e njohjeve. Kanë thënë që rreth 5000 serb do të rrezikoheshin nëse Kosova do të bëjë antare e organizatës më të madhe të policisë në botë. Mendoj që ky është unë nuk i kam informacionet e policisë, por mendoj se këto janë argumente të cilat provojnë me ndjell frikë edhe që provojnë me u përdorur nga Republika e Serbisë si kundër argument për pranimin e Kosovës në Interpol. Por në të njëjtën kohë normalisht që antarësimi në Interpol do të duhej patjetër të prodhonte drejtësinë dhe drejtësia nënkupton që kushdo nga serbët, ashtu siç po bëhet të njëjtën kohë edhe për shqiptarët që ka akuza ose është i kërkuar
nuk do duhet të gjende të jeton të i lirë ose të mos ndishe nga organet e ndjekjes. Cila do duhet të ishte përgjigjja e Kosovës ka shik kësaj fushatit të egër Serbisë dhe për njojë dhe për Interpol, nëse kemi parasysh që të dy vendet janë një proces dialogu në përpjekje për të përmirësuar raportet dhe për të arritur një marrëveshje përfundimtare. Në fakt, edhe po bisedojnë, edhe Serbia po punon kundër Kosovës. Mendoj se janë dy drejtime. E para është çështja e interpretimit të dialogimit ose të procesit të dialogut, sepse çështja e procesit të dialogut nga Kosova nënkupton ose interpretohet si mundësi për të kaluar në rrethana krejtësisht normale dy shtete të pavarura dhe sovrane, sepse ekziston Republika e Kosovës, prandaj për statusin nuk kemi se çfarë bisedojmë, vetëm po flasim për mënyrën më të lehtë se si duhet ti normalizojmë raportet tona. Nga Republika e Serbisë, kjo çështja e normalizimit po nënkupton një proces të gjatë të negocimit që do të prodhonte në fund të ditës dhe ato që ata njohin ose do ta njihin si status për Kosovën, dhe kjo ka krijuar konfuzion edhe tek Komiteti Ndërkombëtar me tekst të posaçëm tek ato vende të cilat nuk e kanë njohur Kosovën. Mendoj që në këtë pikë Kosova duhet të prek argumentet e veta, duhet të sillet saktësisht ashtu çfarë është një subjekt i së drejtës ndërkombëtare, duhet të reflektohet dhe të referohet në dispozita juridike ose që kanë ardhur si rezultat i marrëveshjeve, këtu e kam fjalën për marrëveshjen e prillit të vitit 2013, dhe në secilin rast kur Serbia do të eskivonte zbatimin e këtyre marrëveshjeve, për shembull pengesa të ndryshme në çështjen e antarësimit, arrestime të ndryshme tjera, Kosova në mënyrë imediate do duhej të reagonte, madje edhe në raste të tilla të tërhiqeshte fare nga dialogu, sepse vërtet dele pa kuptim nëse ne vazhdimisht dialogojmë ose prodhojmë marrëveshje, kurse këto marrëveshje asnjëherë nuk zbatohen ose nuk shohin dritën. Dhe përkundër kësaj ka edhe një fushat kundër Kosovës nga ana e Serbisë. Nëse ne themi në marrëveshjen e prillit të vitit 2013 që të dyja vendet marrin si zotim ose mbi vete çështjen e rezervimin nga çfarëdo pengese respektive në fushën e integrimit të të dyja vendeve, dhe në të njëjtën kohë shohim fushatën aq të egër të Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në UNESCO, mendoj që procesi i negocimit veç po humb kuptimin. Ka ditur të sillet Kosova në këtë rast? Unë besoj që në të shumtën e rasteve kemi qenë dorë lirë, kemi dhënë jashtëzakonisht shumë koncesione, jo në kuptimin territorial, ndoshta tjera, por jemi tregu më demokratik se sa që duhet, sepse fundja fundit procesi i negocimit bëhet vetëm mbi prezumimin që të dyja palët duhet përfitojnë. Dhe në këtë rast dhe që të dyja palët janë barabarta. Ne po negociojmë në mënyrë që të normalizojnë raportet tona, por në të njëjtën kohë nëse ne mbrim një marrëveshje dhe vetëm njëna palë është fituese kurse pala tjetër mbetet në pozicionin e vet, atëherë kjo mund të llogaritet edhe se Kosova po qëndron si lev kusuritje ose si trampolin mbi të cilën Serbia po avancon në rrugën e saj. Në këtë kuadër po shihet profesor edhe ideja e presidentit Hashim Thaçi për korrigjim kufish, e cila po kundërshtohet ashpër në Kosovë nga partitë opozitare, por edhe nga vetë partitë e koalicionit qeverisës, shumica nga to të paktën. Në fakt, po dërgon drejt dështimit të dialogut ideja e presidentit, përkatësisht kundërshtimi i kësaj ideje, e cila nuk po gjen mbështetje në Kosovë, por që është e vërteta as në arenën ndërkombëtare jo shumë. Unë kam dëgjuar dhe i kam përcjellur me vëmendje këto zhvillime të cilat vërtet në shumë pika po dalin si shumë konfuze. Ajo e cila në Kosovë njihet si korrigjimi i kufirit, në Serbi po interpretohet krejtësisht ndryshe. Por të ndalemi tek çështja e korrigjimit. Pra po them sikur te çështja e njohjes dhe vendosjes së marrëdhënieve diplomatike. Për të korrigjuar kufiri, në radhë të parë duhet të njihet. Sepse nëse ne nisemi nga prezumimi që kemi një kufi shtetror, pastaj mund të krijojmë komisione mikste për ta korrigjuar, sepse njëri kufi paska me Malinizi. Me Malinizi ose me Maqedoninë ose Kroaci, Sloveni e tjera. Ne jemi një hap mbrapa në këtë drejtim në Republikën e Serbisë, sepse ata konsiderojnë se nuk ka kufi me Kosovën, dhe ajo që po futet ose po njihet si korrigjimi i kufirit në Serbi mbase mund të ketë konotacione të tjera, të ndarjes, dhe nëse është ky rast, atëherë normalisht flasim për tema shumë të rrezikshme dhe shumë të vrashta, të cilat nuk janë aktuale, por vinë nga historia. Si duket rrethanat e tanishme nuk shkojnë në favor. Unë kam dëgjuar dhe kam përcjell me vëmendje politikën gjermane, nuk shkojnë në favor të ndryshimit të kufive.
Madje si të tilla janë të sankcionuar edhe nga akte dhe konventa të tjera ndërkombëtare, duke filluar nga akti final i Helsinkit, nga Karta e Organizatës së Kombeve të Bashkuara që pranojnë ndryshimin e kufive vetëm në ato raste kur dy shtete pajtohen me njëra tjetrën. Në këtë rast, sikur shteti i Serbisë dhe shteti i Kosovës të pajtoheshin, ai do të ishte situatë tjetër. Por jo shteti i Serbisë dhe shteti i Shqipërisë të pajtoheshin për të ndryshuar kufirin e Kosovës, mendoj se ajo situatë. Dhe për të arritur ky pajtim duhet të ketë njohje fillimisht. Fillimisht gjithmonë ndryshimi i kufive nënkupton prezumimin e njohjes dhe raportet të konsoliduara në mes të dy shteteve. A do të thonë që ky do të ishte akti i fundit në këtë procesin e dialogut dhe në përpjekjen për të arritur marrëveshje përfundimtare? Mendoj se pari do duhet kishim marrëveshjen përfundimtare me të cilën dyja shtetet zotohen që njohin njëra tjetrën dhe nuk kanë pretendime territoriale mbi njëra tjetrën. Mbi bazën e këtij akti ose aktit të njohjes, pastaj do të mund të krijoheshin komisione ndërshtetërore për të përcaktuar vijën kufitare, që ne i themi delimitim ose demarkim i kufirit. Dhe nëse delimitimi dhe demarkimi ose delimitacioni dhe demarkacioni do të rezultonin negativisht, që janë bo gabimisht, atëherë kalojmë në fazën e tretë që ne i themi rektifikacion ose përmirësimi i vijës kufitare. Ne sot po flasim për rektifikacionin ose korrigimin ose përmirësimin e vijës kufitare, ndërkohë që nuk kemi kufi. Dhe më thënë, sikur të themi, okej, mirë, po fillojmë sot korrigjimin e cilit kufi, e kufirit e cili nuk ekziston. Prandaj mbi këtë bazë mendoj se është edhe rezultoi të jetë temë shumë e komplikuar dhe nuk duket e realizueshme. Nuk më duket, jam shumë pesimist që do të kemi rektifikacion, do të kemi përmirësim të vijës kufitare. Nëse eventualisht, po themi në mënyrë hipotetike, profesor, arrihet që të bëhet një gjë e tillë, a ka mundësi ose a ka rrezik që të shkoj për interpretim në gjykatën ndërkombëtare edhe kjo, në bazë të parimeve për ruajtjen e tërësisë territoriale? Jo, nuk besoj që situata na çon tek gjykata ndërkombëtare, sepse apo nuk do të merrej sipas së drejtës ndërkombëtare një gjykatë drejtësisë me një çështje të tillë? Jo, mbase gjykata ndërkombëtare mund të merret me këtë çështje, por nuk besoj që një çështje e tillë do të shkonte në gjykatën ndërkombëtare, sepse ajo po të mos ekzistonte vullneti i shteteve nuk do të ndodhte fare. Do të thënë, hapi i parë nënkupton njohjen reciproke të Kosovës dhe Serbisë. Hapi i dytë nënkupton pajtueshmërinë ose shprehjen e vullnetit të këtyre dy shteteve për ndryshim ose demarkim ose eventualisht shkëmbim të territoreve. Nëse ekziston ky vullnet, atëherë ne nuk kemi nevojë që shkojmë në gjykatën ndërkombëtare, por nëse nuk ekziston ky vullnet, nuk do të ketë fare shkëmbim të territorit ose përmirësim të vijës kufitare. Nuk mendoj që është çështje e gjykatës ndërkombëtare, është fund e krye çështje e vullnetit politik të dyja shteteve. Presidenti ka paralajmëruar se do ta bëj këtë, deshtën apo nuk deshtën skena politike kosovare, sepse ka thënë që është në të mirë të Kosovës ta marrë luginën e Preshevës, siç po thotë ai të mos japim asgjë, vetëm bëhemi antar të OKB-s të NATO-s. A mund ta bëj këtë vetë dhe ku do të përfundoj pastaj? Jo, mendoj që këto janë deklarata politike, jam shumë i bindur që presidenti nuk mund ta bëj këtë, por është në kompetencë ose në domenin e presidentit që të jep propozime për të cilat normalisht duhet të merret pajtueshmëria, polqimi i subjekteve të tjera dhe në veçantë i Parlamentit të Republikës. E kemi një çështje të fundit, nëse mund të themi, është për këtë intervistë natyrisht, është çështja e liberalizimit të vizave, profesor. Shumë premtime kemi dëgjuar, shumë fjalë kemi marrë si qytetarë se do të bëhet liberalizimi këtë vit, që nga shpalla e pavarësisë e tutje vazhdimisht i kemi pasur 6 muaj ose 1 vit. Së fundmi ishim shumë shpresues se do të mund të ndodhte kjo. Kishim shumë shpresë të madhe, po flas si qytetar. Por në anën tjetër deklaratat e fundit politike që ardhën nga ministrja Dhurata Hoxha, më pastaj edhe nga zyrtarët e tjerë të shtetit, bën që të zbehet pak shpresa e qytetarëve për liberalizim. Në fakt, a presni që do ndodhë këtë vit dhe nëse jo, çfarë kuptimi mund të ketë edhe raporti, a du të rishikohet me BE-n në këtë aspekt? Mendoj që çështja e liberalizimit është vërtet çështje shumë e dhimbshme. Tashmë mendoj që kemi të kalu pothuajse dhe vijat e kuqe për të cilat eventualisht mund të flisnim. Unë e kuptoj ndjeshmërinë e çështjes së liberalizimit për qytetarët e Bashkimit Evropian ose ato justifikimet që në mënyrë të vazhdueshme i jepen Kosovës për rrezikun nga migrimi etj. Por vërtet nëse shihet në sfond pak më gjerë dalin të pakuptimta kur kemi parasysh faktin që një liberalizim i tillë është dhënë
Ukrainës, Moldavisë e Ukrainës që janë dukshëm vende në luftë, po dhe dukshëm numerikisht me popullsi shumë më të madhe se sa Republika e Kosovës. Mendoj që Kosovës definitivisht po i bëhet shumë e padrejtë. Në ratë e parë me çështjen e plotësimit të kriterëve, do të thënë Kosova pavarësisht aspektit politik dhe pengesave natyrës sonë sui generis, ne i kemi përmbyll detyrat tona. Dhe në veçanti pas kushtëzimeve të cilat kanë mbajtur peng pothuajse tërë qeverisjen e kaluar me 2 ose 3 vite, duke i thënë Kosovës që duhet patjetër të kalojë demarkacionin dhe të filloni luftën kundër krimit për të marrë liberalizimin sepse Evropa po u pret juve. Tashi mos i jepet liberalizimi, mendoj se vërtet që po i hyhet në hak dhe po i bëhet një e padrejtë shumë e madhe. Nuk po them që ne jemi krejtësisht të qartë, nuk po them që vërtet e meritojmë liberalizimin 100%, sepse edhe ne se po mendoni kështu, kemi plotësuar gjitha kriteret. Ja, po të jap një argument, po zëm. Vetëm në çështja e marrjes së vizave ose të dritës jeshile tash nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian në çështje e ministrave të punëve të brendshme, që lidhen me krimin e organizuar, me korrupsionin, me migrimin tjera. Dhe kjo është shqetësim për vendet e BE-s që do të japin kartonin e gjelbër ose eventualisht kartonin e kush çështës liberalizimit. Një hapje për sa të dënua ish-kryetari i komunës Shukri Buja për korrupsion. Në vend që të kishim një ministër të brendshëm, do të thënë sepse ky vendim merret nga zyrtarët policor, po them kushtimisht. Në vend që Kosova të kishte një ministër ose një ministre që do dedikojë 100% për punët e brendshme të Republikës, dhe do të shkonte po zëm në Francë, do të bisedonte, okay, cili është problemi që keni me Kosovën? Është çështja e migracionit, ose çështja e krimit, ose çështja e trafikimit me qenie njerëzore etj. Të ofronte garanci. Të ofronte garanci dhe të ofronte argumente që po bëhet luftë pa kompromis në drejtim. Lëni të theksoj, vetëm në vitin e fundit Kosova ka ndruar 3 ministra të brendshëm. Domethënë për një vit qeverisjeje në pikën më të ndihshme me të cilën përballet vendi, me çështje brendshme, ne brenda vitit kemi ndruar 3 ministra. Edhe sikur po e them kushtimisht që kemi kryer të gjitha detyrat, vetë çështja e ndrimit kaq të shpejt siguron ose paraqet një diskontinuitet të punës dhe na paraqet si jo serioz para partnerëve të BE-s. Sepse s'din me kënd bisedojnë. Nëse nuk kemi kontinuitet, mendoj se nuk kemi dedikim të institucioneve për ta përcaktuar një agjendë dhe për ta zbatuar ato pikë për pikë. Sepse ky ministër do të ndiste në radhë të parë agjendën e vet, në radhë të dytë do duhet të ishte në kontakt permanent qoftë në bazë individuale, qoftë përmes përfaqësive të Kosovës, qoftë përmes përfaqësive të vendeve të BE-s janë në Kosovë, për të prezantuar argumentet që kemi për luftën kundër korrupsionit, për çdo shqetësim, sado që të vogël që vendet e BE-s mund ta kenë për Kosovën. Si ishte ai takimi që e patë dhe ju pyetëm për ministrin e brendshëm? Ishte i tmerrshëm, vërtet, sepse jam mësuar ndoshta pak po jam edhe subjektiv edhe emocional, sepse vërtet kemi kaluar çdo pikë të mundshme të durimit për çështje liberalizimit. Keni shkruar në llogarinë tuaj në Facebook se më erdhi keq të them që një deputet e zgjedh ministrin. Ajo ishte pak sa me ironi, domethënë në kohën kur më sulmuan me atë farformë që ju për 3 vite keni ndruar 3 ministra. Më ra ndërmend ky ministri i fundit është nuk e njoh zatën, mund të jetë edhe i mirë, por ajo që u debatun publik ishte fakti që patjetër duhet të kemi një ministër nga Ferizaj, sigurisht nesër do të kemi një kërkesë me njën nga Dragashi, njën nga Klina e të ngjashme, por jo të tillë që ndjekin agjendën e Bashkimit Evropian. Profesor, faleminderit shumë, kaq kishim kohë për këtë bisedë. U munduam sa të pak të prekim shumë tema që lidhen edhe me profesionin tuaj, por natyrisht edhe me shqetësimet që janë në Kosovë. Shumë faleminderit që ardhët. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar të Radio Televizionit të Kosovës, kjo ishte biseda me profesorin universitar Afrim Hoti. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, do të takohemi sërish nesër, mirupafshim.